Mirë dita mirë të mirë të rëtubit. Sot do të shpegoj se si e kam nisur këtë papuqën me peshtiza. Ndërsa në videon e radhës do shikoni vazhdimi se si është shtuar në të katër anët e shtizave. Tani, këtë papuqë, unë e kam filluar me 6 syçka. Mu ta fillosh edhe me 5, edhe me 4, si mas dëshire, si mas numrit të këmbës si mund të kemi. Kjo papuqë që kam bërë unë, është për numër 23. Edhe kam nisur me 6 syçka. E kam nisur në këtë mënyrë. 2 3 4 5 edhe një 6. Do të thonë, me sa syçka ta filloj, me aq risha do bëj. Tani ne këtu do bëjmë 6 rjeshta. Një rjesht do punohet paqë dhe një rjesht do punohet mbraqë. 1, 2, 3, 4, 5, dhe 1, 6. Tani do të punojmë, do punojmë mbraqë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Njërë parqë, njërë mbraqë. 1, 2, 3, 4, 5, edhe 1, 6. Shikoni? Ta njësi që shikoni, ne i bëm 6 rjeshta. Ta shti me andë një grepi, si që janë 6 syçka këtu, do fusë edhe në të 3 andë tjera nga 6 syçka. Po me andë një grepi sepse futet më kolaj. Dhe gjithmonë, syçka do futen këtej. Nga anë e parme, e për parme do futet grepi, që mos a dali i këj kordoni në ansore. Edhe marim grepi dhe fusim. 1, 2, 3, 4, 5, edhe 1, 6. I futëm 6. E eqim grepin dhe futëm shtizën. Ta shikë shumë vazhëm dhe në kraun tjetër. Një, dy, tre, katër, pes, gjasht. Dhe tani, heqim grepin dhe pusim prap shtizën. Për mendimin tim, kjo papuqe punohet kolaj, dhe dele bukur. 1, 2, 3, 4, 5, edhe 1, 6. E ekim prap dhe këtu, dhe pusim shtizën. Ja si del. Dhe të ashti, punohet një rjesh të rete qarkë si qështë me 6 syçka, dhe pastaj, bëhet shtesa, një rjesh shtojt, një rjesh punohet. Se si vazhdojnë kjo më tutje, unë do të shpjegoj në video në radhës. Ju falenderoj shumë që ndihni kanalin tim. Mirë të gjofshim në video të tjera.